turk. Zaja Kodheli, e fundit, për para se t'ju falenderoj se e di që duhet të shkëputeni drejt komisionit. Ju, përshkak edhe të postit në NATO, zhvilloni shumë herë takime jashtë vendit me persona të rëndësishëm ndërkombëtar, kryesisht edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shumë shkurt, nëse mundet të prononcojeni, a keni ndjerë ju në udhëtimet tuaja të fundit drejt Amerikës një ndryshim qasje nga ndërkombëtarët duke pasur parasysh edhe çështjen me McGonigal, apo keni ndjerë të njëjtin afërmitet, miqësi që ekziston mes Amerikës edhe Shqipërisë? Unë besoj që Shqipëria vazhdon të mbetet një aleat i mirë, besnik, i sigurt, fedel, i aleancës Atlantikut Veriut, thënë ndryshe NATO. Po pas më të voglë ndryshim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbeten përgjatë në historinë e Shqipërisë aleati më i madh strategjik, miku më i madh që Shqipëria ka. Edhe në perceptimin e kolegëve të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dhe të shumë kolegëve të tjerë, Shqipëria do të vazhdojë të mbetet gjatë një mik, besnik, fedel i tyre. Për pasoj, nuk ka pasur në mënyrë absolute asnjë çedim nga kjo ndjenjë, sigurisht që me kolegët përgjithsisht flitet për gjëra madhore të politikës së madhe, ne vazhdojmë të jemi dëshmitar të asaj që ka ndodhur në Ukrainë. Agresionit të jashtëzakonshëm rus, i cili vazhdon të bëj viktima në civil, i cili vazhdon të tentoj të pretendoj territore të cilit nuk janë të saj, i cili vazhdon të justifikoj një luftë të pa provokuar nga ana e Ukrainës. Dhe këto janë gjëra çështje madhore, të cilat prelevojnë mbi çdo lloj le të themi lajmi për konsum të përditshëm politik që mund të ketë brenda këtyre vendeve, sepse ka shumë ngjarje në të gjitha vendet aleatet NATO-s ka ngjarje të politikës brendshme, por asnjëherë këto ngjarje nuk prelevojnë mbi diskutimin e çështjeve madhore të sigurisë dhe të mbrojtjes së kufive NATO dhe jo vetëm. Faleminderit.